Përshëndetje Ordi dhe Pranvera, përshëndetje dhe për gjithë shikuesit tonë. Pra, unë sot dëgjendem pikrisht nga kryqëzitet, nga qendra kryqëzitet, e sot do të realizojmë një intervjist, intervjist kjo e cila do të na informojë më shumë rreth një proteste, cila do të mbohet gjatë ditës së sotme. Protest kjo e cila faktikisht është mbajt edhe më herët, protestat të tila do të tjë mbajt edhe më herët, mirë po e njëta do të ndodhë edhe sot. Për të na folë më shumë për protestën në rreth shtrejtimit të energjisë elektrike dhe gjithçka tjetër, këtu bashkë me mua është Denis Krasniqi. Mirëmëngjesit. Mirëmëngjes. A pritove me uzgjus sot? Jo, kur ka protesta sfritoj. Sfritani me uzgju. Okej, okay, po përmendim do thot protestën, kjo protestë sot e ka matën asë një cent më shumë. Tregona më shumë rreth kësaj proteste. Tër protesta e emri protestës është asë një cent më shumë, do të filloj në ora 12 në sheshin Zahir Pajaziti, do të përfundoj këtu për ballë qeverisë. Ideja e protestësve se po dihet, kemi me kundërshtu vendimin e zërrejës kundër për shtrejtimin e rrymës, i cili është veç në dëm të qytetarëve dhe nuk i del as pak në ndim barrës tonë. Prej asaj që keni paralajmëru do thot protestën edhe gjithçka tjetër, sa keni mujt me vret se ka do thot interesim edhe për qytetarëve tonë, pasi që e dim se të gjithë janë anku edhe të gjithë kanë pas ato kërkesat e tyre të veçanta, sa keni mujt me vret atë interesimin e tyre, sa po mendoni që do të ketë numër të madh qytetarëve cilë do të dalin sot për protestë? Ne kemi pas diskutime të shumta me qytetarë gjatë ditëve para se me ardhë dita e protestës, edhe mlefit cilën e kanë qytetarët kundër këtij vendimi edhe kundër shtrejtimit të rrymës është shumë i madh. Sa do të jetë numri, besoj që do të jetë goxha i madh për shkak se edhe paknaësia e qytetarëve me këtë vendim është shumë i madh. Edhe besoj që nëse arrijmë me mbledh sa më shumë njerëz me reagu kundër këtij vendimit, edhe institucionet do të ndërmarrin hapa që do anulojnë këtë vendim. E përmenda edhe më herët, do thotë protestat të tjela, protestat edhe për kundër shtrejtimit të energjisë elektrike, ka pas edhe kohë më parë, do thotë në vendin tonë. Sa po e vreni se po munden me qenë efektive nëse mundemi me thënë, me thonë gjithë këto protesta dhe gjithë ata qytetarë, gjithë ata njerë që po ngritësin zonë? Ne besojmë në reagimin kundër padrejtësive që na bëhet. Sa na marrin kështu parasysh qeveria, zëreja edhe institucionet cilat ishdasht me na përfaqësu dhe me na mbrojt neve, na nuk mujna me paragjyku as me spekulu as gjë, po besoj që do të marrin hapa në të mirë tonin, përshkak se ne besojmë prapë që institucionet janë në shërbim të vendit, por do të ndryshoj diçka ne veç në mbetet me e pa, po në asnjë formë të tërhiqemi nga kështu e drejta jonë për një jetë esenciale. Sigurisht. Po vështirësh, çka kishit tonë dhe çka kishit kërku prej qeverisë tonë dhe cilat do t'jenë dhe thot fjallë të kyqe që cilat keni mi shprej gjatë gjithë kësaj proteste cilat do të organizohet? Ne i kemi dy kërkesa kryesore. Kërkesa e parë është më shumë për zërejën që të anulloj këtë vendim që është marrë me llogaritje pa ushale, edhe kërkesa ndaj qeverisë që është filloj të marrë hapa për nacionalizimin e rrjetit energjetik të Kosovës. Thirret do të jenë pak a shumë të njëjta si me protestat e kalume, që asnjë cent më shumë, kec t'i kthehet Kosovës. Nuk po më kujtohen për momentin. Sigurisht do të thotë do të bëhet thirrje kundër shit. Normalisht është gjithçka është kundër këtij vendimi që është shtrejtimi i rrymës elektrike. Sigurisht. Ajt është mëngjes edhe na falet edhe nëse gabojna. Po me qenë se po flasim për shtrejtimin e energjisë elektrike në këtë muaj vit se kanë ardhur ato faturat me ngritje të çmimeve elektrike, tregon aty personalisht. A ke pas sa ke mujt me vret ndoshta dallimin prej muajit kalu? Kështu. Vendimi është marrë me nën shkurt, edhe faturat e para kanë filluar me ardh prej datës 15 shkurt. Tash normalisht që në këtë periudhë kohore të kaq shkurt nuk ka shumë qytetarë me vret se sa shumë është rrit rryma elektrike dhe çmimi i rrymës elektrike. Por do ta shohim në fund të marsit edhe kur të fillojnë faturat e marsit më në ardhmë. Për shkak se do të jetë komplet muaji që ka me u llogarit me këtë blok tarifën e re, edhe çfarë kemi më pas se për një mes sa është rrit çmimi i energjisë elektrike. Do të thonë në shkurt nuk është vrejt atë shumë ndryshimi sa so kemë u vrejt gjatë muajit mars apo.
nuk është drejt, për shkak se edhe qytetarët e kanë pas frikën edhe kanë kursy, por edhe për shkak se gjysa e mujit vetë se ka kalu me tarifën e vjetër që nuk ka qenë ndryshim i madh, por në mars po, gjithsesi do të vrejen rritja e çmimit të energjisë elektrike në gjitha familjet. Për gjitha ta shikues, për gjitha ta ndëgjues ton, për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që janë të shumtë në numër, një thirrje që e kishe bua edhe një herë për protestën. Unë i ftoj qytetarët me u bashku në protest, nuk kemi agjenda politike, nuk e kemi për pojena ton, e kemi veç me i dalë në mbrojtje interesat të qytetarëve. Andaj, sa ma shumë që bëhemi, sa ma shumë që bashkohemi, aq më i madhë dhe tjetë zëri ynë edhe aq më shumë dhe të kemi ndikim që të tërhiqet këtë vendim. Unë bashkë me ty, po i ftoj gjithë ata qytetarë që janë kundër këtij vendimi, edhe një herë do thotë, sot rreth orës 12 nga sheshi Zahir Pajaziti do të fillojë kjo protestë, e që do të përfundojë pikrisht ku jemi ne këtu, pra pranë kuvendit të Republikës së Kosovës. Ordi dhe pranvera me kaq që mbukaloj linjën tek ju në studio dhe po ju përshëndesim gjithë miqtë.